Agu keq, vetë vendosja e ka përdor Grenellin për me kallëzu që është anti-amerikanit. Tash Grenellis është, po ata përsëri e kanë gojlën e njëjtë. Pra a kanë gojlën me gaz që e përmeni Grenelli, kanë këtu. Tash pse ka orë, unë mendoj që Grenell është egzaltu nga fitoria e republikanëve në zgjedhjet atje që i kanë për senat, ka një ndryshim të madh të rezultatit, pra, ka shtete ku ka qenë demokratët 12%, sot e kanë përmbys për shembull në shtete tradicionale, si që është për shembull Virginia, ose New Jersey, që kanë qenë tradicionalisht me demokrat, kanë humbe vatë, kjo i bjanë sikur PDK-ja me humbe Drenosën, apo LDK-ja PDK-jeven, ose i stugë. Dhe kështu ka ndonë. Arsyeja pse ka ardhur, mendoj që është pjesë firmave të motë lobit, cilat me gjasi ka aktivizu Sali Berisha për të trajtuar çështën e vetë që e ka për që e kanë futur Amerika, pra diplomacia Biden, e cila përfaqësohet nëpërmjet Blinken, në listë të zezë, zotin Berisha, dhe duket që lobi shqiptar atje i afërt me Berishën, e kanë angazhuar Grenellin që të merret me këtë punë. Ne i pamë me shtë Grenellit e pardje në Amerikë, cilë u bënd zëshëm që thanë që çështjen e Berishës, nëse paska Amerikanët fanë, këtë letja të regojnë Kongresit dhe Senatit, dhe po vazhdojnë, për nëse s'kanë fakte dhe është izolim politik, atëre mu zbojnë hajgore me këto çështje, dhe Grenell duket si diplomat, si lobist, është kyqur në këtë në këtë lojë, dhe unë mendoj që kjo është loja e tij. Po duket në sens me lubu për Berishën në Kosovë dhe Serbi. Jo, ishte edhe në Tiranë. Tiranë nuk mbrohet Berisha. Berisha nuk mbrohet asë në Tiranë, asë në Prishtinë, asë në Beograd. Është në sens, po duket analizë në sens. Po analizën po kalëzë historikë, pëse ka ardhë këtu. Nësë është angazhu me mbrojt Berishën për administratës Biden, për zotit Blinken, unë nuk menej që na kemi Prishtina e Beogradi, kanë ndërë indikim që dhe të të pëmduke, jo, shikot. Ty përfurë si këra i hoxha, nëse di që është të sështë ashtë që sështë. Jo, sështë e hoxha, po pëmduket në nësens. Pëmduket në nësens. Po që pëtë kalëzaj, po. Pëmduket. Hajgare pëmduket. Kë ka orë Kosovë, mi sharu me gjasë që të qëndrime, cilat ju i keni maru pralla, krej. Po dhe po. Që edhe Berishën e kardzu Albinin, që kjo kon për korrigjimit, njëre të kalëzaj, këta kanë posë misër me hjek taksen. Po së didi që shuarë me mbrojt Berishën, knethet konform me ashimin telefonë. Përpora, Isa Mustafa ka posë misjon demarkacionin, e kardzu. Albin Kurte ka posë misjon hjeqen e taksës, rinisin e bisedimeve, e ka qitë si prioritet pikën 6 metën, e këthejnë pikën 4, edhe të rëzojnë Amerikanë. Paj nuk vjen këtu me thonë tash, valone këmë zu, se ke krydë dyre në është kënë të shpia. Tash kjo armi shqaru pozicionet, jenë zgjellit të, ka me sashtë pësashem, dikush me nënë që kje e dëmë tënë, dikush me nënë që kje e ndihman. Tash varet që dhe ta bëri i ka përcen. Po me anë tjetër, tash pëse shkën kënë Sërbi, është sigurisht që i ka edhe atje. Me lëbu për Berishë. Ka me ishtë atje. Po sigurisht që i ka. Me lëtë borgjën bërë që ka mund. Se ju po me nëni që në Amerikanë duhet me ka nëse për Shqiptarës e për Sërbë. Ja, që mendej ashtë. Ja, që ashtë. Po me nëni që ashtë nuk peqet në lojën. Këj ka gollet e veta. Këj ka boga bimi plët politikë. Êshtë arrogant. Êshtë shumë ma i zëshëm në debatit e në emisionit televizive europiane. Po kështë Shqiptarës më bëhet. Qështë përfret një, asë komunisë si vetë vendosja, ose pre Gjermane i majtë, si këra ma boja, si po që mi po ata të spedesi dhe Albin Kurti që dhe të vëtëni e gjysa kur të lejnë partin që zimi, spajtojtë, shkojnë bëhon drejtora të Gazpromit, aja që të rëtim. Po tash që kjo është? Kjo vijë Amerikanë që është anti-BE. Që të bashkohen zimi. Që këtu ka...